Partia Lëvizja Socialiste për Integrim zgjodhi sot Petrit Vasilin si kryetar të ri të saj, pas largimit të Lirmetës në postin e presidentit të Republikës së Shqipërisë. Vasili u zgjodh me votim të hapur dhe unanim gjatë konventës kombëtare të LSI, ndërsa në postin e zëvendës kryetarit u vendos Monika Kryemadhi. Gjatë fjalës së tij, Vasili u shpreh se LSI do të jetë forcë e parë, teksa komentoi edhe zgjedhjen e Metës si president si garanci për stabilitetin politik në vend. Çdo shqiptar kupton qartë cila është forcë e përgjegjshme politike dhe cila jo, cila vë interesat e vendit mbi ato vetjaket dhe cila jo. Me Ilir Metën president dhe me LSI-n forcë e parë, Shqipëria është më e qetë, është më e begat, është më e mirë, integrimi evropian ecën përpara. Ndërsa Ilir Meta u shpreh se pas 24 korrikut, kur do të bëj betimin për president, nuk do të ndikohet nga bindjet politike dhe fakti se ka drejtuar historikisht LSI-n. Si president i arshëm, do të bëj gjithçka që të jap sa më shumë fuqi e sa më shumë pushtet dialogut, stabilitetit dhe demokracisë në interes të gjithë qytetarëve shqiptar. Të dëshmoj përpara të gjithë shqiptarëve se nuk ndikohem as nga bindjet e mia politike dhe as nga fakti që kam qenë kryetar i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Meta tha se LSI do të ketë një sfidë në zgjedhjet e 18 qershorit për dëshmuar se është garancia e Shqipërisë për integrimin në BE.